Policia rrugore në Durrës mësohet se ka marrë masa të shtuara për parandalimin e aksidenteve rrugore, evidentimin dhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Gjatë një jave, si rezultat i shtimit të kontrolleve dhe fal bashkëpunimit me qytetarët, të cilët kanë denoncuar në numrin papagesë 112 dhe komisariatin digital, shkeljet e konstatuara nga shërbimet e policisë mësohet se kanë bërë të mundur arrestimin e 3 drejtuesve të mjetesh. Një për leje drejtimi në mënyrë të parregullt, ndërsa 2 persona të tjerë për veprën penale shkelje rregullave të qarkullimit rrugor. Gjithashtu mësohet se janë pesulluar 20 leje drejtimi, nga të cilat 6 leje drejtimi automjeti nën efektin e alkoolit dhe 14 për drejtim të automjetit me shpejtësi 3 normave të minimuara. Shërbimet e policisë rrugore kanë vendosur 1513 masa administrative për shkelje, 203 masa administrative për parakalim të gabuar, 47 për përdorim të aparatit celular gjatë drejtimit të mjetit, 78 për mos përdorim të ripit të sigurimit, 431 për qarkullim me shpejtësi mbi normën e lejuar, 236 për pushim të mjetit në kundërshtim me sinjalistikën rrugore, 7 për mungesë të siguracionit të mjetit, 14 masa administrative për mos vendosje të kasës mbrojtëse, si dhe 495 masa për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor.